Alba Film Studio, ose si që njihet nga të gjithë ishki në studioja shqiptare, ka qenë objekti një debati të ashpër të pasqyruar së fundëmi në mediat shqiptare. Një grup kineastësh si Kujtim Çashku, Esat Musliu, Sajmir Kumbaro, Roland Gjoza, Fatmir Koçi, Muarem Fejzoj të tjerë, kanë arritur madje deri aty sa kanë deklaruar se nuk do të lejojnë ministren e kulturës në orvatjet pa fund për rënimin e institucioneve të kulturës. Kjo ka bërë që më njëherë në Ministrinë e Kulturës të merren disa hapa konkret për zgjidhjen e këtij problemi. Vetë Ministri Adade është angazhuar personalisht të zgjidh këtë problem, që vazhdon të ekzistoj, që nga koha kur ajo kryente të njëjtin funksion disa vite më parë. Për këtë arsye, Adade është takuar sot me një grup kineastësh, por ku është ndjerë mungesa e regjizorit të njohur Kujtim Çashku, i cili nuk i është përgjigjur ftesës së ministres Adade. Pas realizimit të këtij takimi, Adade është shprehur se institucioni që ajo drejton është i vendosur në bashkëpunim me strukturat e tjera të zbatojë ligjin për këtë problem, por është shprehur gjithashtu se mbështet iniciativën e regjizorit Çashku për një shkollë kinemaje brenda ambienteve të Alba Film, duke theksuar se edhe iniciativat private duhet të kryhen konform ligjit. Funksionon qendra kombëtare kinematografisë, por nuk është ndryuar ish kinostudioja në SHA sipas parashikimeve të ligjit. Pra pikërisht këtu konsiston edhe impenjimi i Ministrisë Kulturës në bashkëpunim me Ministrinë e Ekonomisë që në zbatim të ligjit për kinematografin, ish kinostudioja të kthehet të shndrohet në SHA. Kjo do të thotë që për këtë ne kërkojmë edhe angazhimin e kineastëve në të mirë të komunitetit të kineastëve. Kam insistuar vetëm në respektimin e ligjit, sepse zoti Çashku kërkon që të marrim mjediset më të mira pikërisht studion e zërit që është në funksionim dhe aty vazhdon të prodhohen filma dhe këtë gjë do falas. E duke shpresuar që të mos mbeten edhe një herë të varur nga premtimet, kineastët shqiptar shprehen optimist që ky problem po hyn në rrugën e zgjidhjes. Ministra ka këtë mendim, mund të shkojë edhe më tej, domethënë një pjesë aksioneve më të mëdha të ketë shteti. Megjithatë do gjendet një formulë saktë. Sot ishte një takimi i parë. E rëndësishme është që ne u mirëkuptuam me njëri tjetrin.